Banorët e Roskovecit i kërkojnë sërish qeverisë dhe shtetit shqiptar zbardhjen e vrasjes së deputetit Fatmir Xhindi. Sipas përfaqësuesit të banorëve të Roskovecit, nuk do të pranohet kurrë kjo heshtje e shtetit për vrasjen e djalit të tyre. Haxhia i kërkoi zbardhjen e ngjarjes dhe përballjen e autorëve me drejtësinë. Unë i bëj edhe një herë thirrje qeverisë që akoma është në gjumë. Merret tërkohon me lloj-lloj problemesh në parlament, ndërsa kjo çështje që është shumë akute, që duhet zgjidhur përpara, absolutisht nuk zgjidhet. Edhe pse do të thotë se shteti është në gjumë, shteti nuk do ta zbardhë këtë të vërtet, por të jetë i bindur ata shokët që drejtojnë sot shtetin, të jenë të bindur se ne nuk do të heshtim asnjëherë derisa kjo çështje të zbardhet. Ndaj do ta përkujtoj edhe këtë me këtë shtatore këtu në qendrën e Roskovecit. Këshilli bashkiak i Roskovecit me një vendim të tij të miratuar edhe nga institucioni i prefektit ka vendosur ngritjen e një përmendoreje të deputetit Fatmir Xhindi në qendër të qytetit. Përmendorja do të vendoset në datën e përvjetorit të vrasjes së deputetit. Deputeti Xhindi u vra në portën e banesës së tij më datë 2 maj të vitit 2009 dhe deri tani vrasja e tij ka mbetur pa autor.